Përshëndetje të nderuar televizionistë të emisionit Kape Ëndrën, mirë se po takohemi edhe këtë të hënë me një të ftuar mjaft interesante, por edhe besoj që bashkëbisedimi ynë do të jetë po aq atraktiv. Bëhet fjalë për Pranvera Qerimi, krijuese dhe poete. Ne kemi nderin ta kemi në intervistë për të diskutuar më shumë rreth rrugtimit të saj. Nderuar, faleminderit që pranuat ftesën time. Është kënaqësi. Kënaqësi është edhe imja. Faleminderit për ftesën. Një emision si juaj besoj që duhet me pas edhe shikueshmëria zakonisht më të madhe, edhe pse drejtën më thonë unë e kam përcjell këtë emision edhe prandaj edhe e pranova ftesën. Faleminderit shumë, edhe e vlerësojmë. Le të flasim, sot do të flasim për letërsinë në përgjithësi, do të flasim për krijimet, për botimet tuaja, por në radhë të parë flasim vetëm për letërsinë. Nga erdhi ideja? Keni qenë që në vogjëli shpirti krijues apo e keni krijuar këtë, mund themi, aktivitet të bukur brenda talentit tuaj? Drejtën me thonë, Rodina, shpirti krijues mendoj që ka qenë prej banka shkollore, prej aty, do më thonë, nga klasa 5-6 më saksisht, kam fillu me lezu edhe u regjistrova në bibliotekën Sadik Tafar Shiku, do më thonë, në Ferizaj, edhe aty lindi idea për me shkruajtur poezi, po konkretisht, lezimi, do më thonë, një pas një shumë, ka ndikua dhe me kriju poezi. Të kryosh poezi, e dim që nuk është e lehtë, madje edhe shumë shkrimtar dhe botues thonë që është më lehtë të krijosh një prozë sesa një poezi, sepse poezia ka ritëm, ka, mund të themi, mënyrën e përshtatjes së fjalëve. Kështu që është normalisht më e vështirë sepse brenda prozës ti mund të rrëfesh shumë gjëra, shumë fjali, ndërsa poezia është më e kufizuar për të arritur deri tek mesazhi. Kështu që pse saktësisht poezinë? Drejtë më thonë të poezia shpreja më lërshëm edhe nuk mendoj që mund të kufizohem. Edhe për atë arsye e zgjitha poezin, po tash kam fillu edhe me prozë edhe besoj se deri në fund vitit do e përfundoj prozën. Do më thënë jeni duke eksploruar në të gjitha fushat? Po, ashtu si që përplasëm edhe në poezi me temat ndryshme, tani po mendoj edhe me kalu pak edhe në prozë. Do me thënë, më lejo të bëj pyetjen për krimin të parë? Po. Cili është krimi të parë? Besoj që ka qenë poezi? Po, poezi. Sepse ju karakterizoheni me këtë pjesën e poezisë? Poezia parë ka qenë, do me thënë, në shkollën fillore, në revistën shkollore, që gjithmonë e kanë pasë tradit, një revistë shkollore, shkolla jonë konkretisht. Aty, do me thënë, ka qenë poezia parë, mirë po, ajo, do me thonë, poezia parë që ka qenë sinjal për mu për me vazhdu krimtarin, ka qenë Ftes Mishi, që është publiku në revistën Fryma. E kemi. Dhe këtu. Dhe drejtën me thonë, është arsyja pse kom titulu Ftes Mishi, është se kam parasit mentalitetin patriarkal të populli shqiptar. Edhe jo rasisht e kam përmend këtë temë, sepse kjo temë, do me thonë, të populli shqiptar vazhdon akuma, edhe të kjo poezi, do me thonë, ka qenë sinjal për me vazhdu krimtarin, po njëjtë në ko, është gjithë dhe poezia ma e mirë të kjo revist. Edhe duke marrë këtë vlerësim, vendosa me vazhdu në krimtarin. Të vazhdosh. Po. Edhe nëse më lejuat me lezo pak. Pa tjetër. Ftes Mishi, apo të kujtohet dita kur të kam taku. Kalzom. A të kujtohet dita kur buzëqeshjet kam dhuru, e ti vendose shikimin me largu. E dia me plot mendje që ty kjo zemër kam e dashuru. E dia që korba kam e marrë mu. E dia për besë dhe çfarë fati kam, vajzën armikut kisha dëshirë me pas pran. I zi kam qenë, edhe jam, madje dhe lëkurën ashtu e kam. Mallkoj zoti mu me ty, gjitha të vajzë dojshin me më hangër me sy, e unë bashun vendosa me qiku ty. Kjo është, do me thonë, poezia parë, që ka qenë sinjal për mu, për me vazhdu krimtarin, edhe duke marrë këtë vlerësim, fillova me i publiku edhe poezit e tjera, në rrjetet sociale, edhe drejten, me thonë, Rudina aty, e pashë që popullqenë vazhdimisht poezit, edhe krimtaria, do me thonë, aty filloj,
Edhe si çdoherë rrjetet sociale, gazetat fillon me i publiku, e pash që është ka shkuar mirë edhe më pëlqejke, edhe vazhdova. A beson që poezia ka qenë diçka e lindur tek ju, apo është përvetësuar me shumë punë dhe përkushtim? Po, drejtë me thonë, rutina ka qenë e lindur, po duke filluar dhe studime, do me thonë, që tani jam edhe master, degën letërsi Shqipe, kur fillova studimet në bachelor, aty e kuptova që donë edhe përvetësim, po donë edhe punë, po drejtën me thonë është edhe talenti, do me thonë i lindur. E vërtet. Po pa punën, drejtën me thonë edhe talenti shuhet. Po te dega letërsia aty e kam pa që më kanë timu jashtëzakonisht shumë, edhe kisha me thonë çdo shqiptari do t'i duaj fakulteti apo dega letërsisë, sepse shumica popullsisë drejtën me thonë nuk din me shkrua dhe mirë, nësaj përket gabime o drejshkrimore, edhe nëse nuk flasim bukur, nëse nuk shkruajmë qartë, do të ngesim si popull. Prandaj, do e sugjeroja çdo shqiptarët, se aty e kam gjetë vetën edhe më kanë ndihmu, si në letërsi, po edhe me qenë ma mendje hapër. A keni ndërruar ndonjëherë për ndonjë profesion tjetër, apo thjesht e keni ditur që gjuha dhe letërsia do të jetë, mund themi, ajo burimi i studimeve tuaja? A keni pasur rast të mendoni edhe për ndonjë profesion tjetër, apo gjithmonë jeni fokusuar në këtë anë? Gjithmonë jam fokusuar në këtë anë, sepse edhe në klasën e 6, kur më ka pas pyetur arsimtari anë cilën drejtim do vazhdosh, i kam thënë që gjuhë dhe letërsi, edhe atëherë isha, do më thonë, moshën e re, edhe prej atëherë, do më thonë, kur fillova me lexu librat, gjithmonë më pëlqente ky drejtim, edhe E ke po, vazhduar. e kam vazhdu. Besoj që letërsia është një botë shumë e madhe, është një Po. oqean shumë i madh, edhe mënyra dhe të diturit të shkruash mirë dhe të lexosh mirë dhe mund themi të dish prej ardhjën e se cilës do fjale që vije, është një studim mjaft i gjerë, besoj, Po. duket në të parë, duket shumë e lehtë, por nuk është ashtu dhe nuk do të jetë asnjëherë, nga që të dim prej ardhjën e fjalëve të themi tonat, është mund themi një studim shumë i madh që është bërë edhe kohë para, kështu që besoj që do shumë përkushtim, do shumë punë, por a mund të na tregosh edhe për gjithë peripecitë dhe sakrificat e mund themi këtij drejtimi? Sa i përket këtij drejtimi, është siç e thave, është domethënë një oqean jashtëzakonisht i madh, po momentin që fillon me lexu e sheh se ke mungesë jashtëzakonisht. Edhe të lind ajo dëshira domethënë të rkohen me lexu. Edhe në letërsin konkretisht unë them edhe në përgjithësi, nëse lexon një libër ose një roman ose çka do qoftë, më mirë një kuptim ose një fletë e kuptuar sa një kuptim i sajuar. Edhe gjithë krijuesve, gjithë lexuesve i them më mirë një lexim i detajzuar, ashtu bëj edhe vet, momentin kur e marr një libër gjithmonë marr shënime. Edhe gjithmonë e kam afër fjalorën, se si që dim letërsia ka dhe do më thonë fjalë të ndryshme, E të cilat vërtet. edhe nuk mund t'i kuptojmë, pavarësisht që unë studioj edhe letërsin, po gjithmonë hasim fjalë të panjohura. Të reja, mund Po. themi. Edhe si është ideja të mbash mend këto fjalët e reja dhe t'i vendosësh në përdorim, sepse nuk kanë qenë më parë në përdorimin e fjalorit tënd. Si vije ky përdorimi i këtyre fjalëve të reja? Momentin që filloj me kriju një poezi dhe më vjen frymëzimi për me shkru, përdori ato fjalë, dhe më thanë që i kam hasë gjatë leximit, edhe i vendosim poezi. Së për më përdor, dhe më thanë ato fjalë prapë, po njëjtë në kohë dhe me pas kuptimin, dhe më thanë, ma qartë edhe ledzusit, po edhe kryusit e tjerë, dhe më thanë momentin se dhonë, si kryuse e re, kam ledzu shkrimtarë të ndryshëm edhe prej aty kom fillu edhe me shkrujt poezi. Është një fjalë, mund themi, që është mjaft e nevojshme, që thotë sa më shumë të dish, e kupton sa pak di, Po. kështu që unë ndesha të pyesja për librat, çfarë libra keni lexuar si fillim, mund themi në cilat lloj zhandre keni anuar më shumë ju.
Sa i përket është studimeve, ne do më thonë kemi të fillu prej asaj shkrimtare të rilindas, letërsis moderne, botërore, do më thonë, para se me fillu, do më thonë, studimet kam lezu çdo libër që kam has edhe nuk e kam shikuar zhanrin. Kam pas dëshirë, do më thonë, si çdo nxënës, si çdo fëmijë, do më thonë, a ka tërheka ja pjesa e titullit edhe e kena E marrë vërtet, kemi librin. gjykuar Po, gjithmonë nga copertina. Ashtu është. Ndërsa kur kam fillu, do më thonë, studimet, e shoh që titulli nuk ka rëndësi atësa përmbajtja. Edhe, do më thonë, duke fillu prej rilindjes, Jeronim Derada, këngët e Milosas që e kam sjell këtu, do më thonë, E kemi pjesë e emisionit pasaj. unë mendoj që me qenë se Jeronim Derada, këngët e Milosas, shënon fillin e romantizmit, pa tjetër, një lexues duhet me lexu të paktën, edhe po ashtu dhe Lahutën e Malsis, Gjergj Fishta. Prandaj edhe i kam sjellur. Lahuta e Malsis konsiderohet edhe si epi i shqiptarëve, E edhe vërtet. drejtën më thonë, jo rastësisht i kam marrë këta tituj në emisionin e juaj, duke Sepse edhe ne përfshirë dhe kemi kërkuar po. që mund themi të pasurohemi me libra Patjetër. që do të jenë edhe rekomandim për teleshikuesit që ti lexojnë. Po. Kështu që këtu i ndërsjellim dy mesazhe, jo Po. një. Edhe për Katarean, drejtën them nuk kam çka të flas, sepse ka një Bagazh shumë të madh, besoj. jashtëzakonisht edhe për me zgjedh, do me thonë, librin e zgjedha kronik në gurë, sepse konsiderohet, do me thonë, vepra ti me rëndësishme. Këta tituj që i kam sjell, do me thonë, emisionin e juj, është se janë veprat e tyre ma të rëndësishme. Edhe mendoj që pa i ledzu këto, nuk besoj që duhet me kalu, do me thonë, në veprat e tjera. Po, njëjtë në kohën, se kryuzve, ledzuzve, ja u sugjeroj gjithmonë qasemi të letërsia shqiptare, pas taj të letërsit e tjera. Nëse me ndonë me arrit diçka, duesh të adish historinë e popullit tënë, po, Vërtet. pas taj Mendoj me që kalu në pa i letërsit lexu. e tjera. Edhe duke parë mundën dhe sakrificën e autorëve tonë, pse jo, mos të motivohemi edhe ne me shkru vazhdimisht edhe për historinë tonë, po njëjtë në kohë edhe me paraqit vuajtje dhe sakrificat që i kemi hasur. Unë të letërsia apo të poezia, drejtën them tema që më flenë mas shumë të është aja dhetare. Sepse revoltën që e kam, do më thanë, e shfaqit tek aja, po njëjtë në kohë është ky vend që më ka shfaqit, ky vend është që më ka falë ndjenjen, revoltën, emocionat, E vërtet. edhe drejtën them me këto poezi, mendoj të paktën me qenë sinjal për të rinjët, me një farë mënyre me qenë ma motivus, pavarësisht drejtën them, pavarësisht aty në pengis, au që i hasim, gjithmonë ka djelë në fund, edhe pas punës të palodhshme angazhimet, na drejtim, besoj që i arrim, si çdo krijues, si çdo shkrimtar që ka pas pengesat e tyre. E vërtet. Kështu që besoj që pa mund dhe sakrificë, nuk asnjë vepër nuk del në dritë. Po. Kështu që besoj që gjithë këto vepra që i përmendëm më parë, besoj që kanë kaluar një rrugë të madhe me peripeci dhe mund, dhe prandaj janë aty për ne, do më thënë të tregojnë dhe të ndërsjellin një mesazh për shoqërinë, Po. më të gjerë, mund themi. Po, Rudina E dhe... duhet t'i promovojmë, Po, sepse kjo ashtu është është. ideja, jo Po. vetëm të lexojmë, por edhe t'i Po. promovojmë. Drejtën me thonë edhe ato kur e lexoja biografitë autorëve, edhe shija kushtet, do me thonë që i kanë pas autorët, edhe sa sakrificën e kanë bënë, me një farë mënyrë ishin edhe për mua motivuese që me vazhdu krimtarin, sepse dhjetë qartë ambienti, rëthana që kanë E hasur vërtet. ata. Prandaj, momentin që kam fillu, dhe me thonë, me lexu romane, qka dhe qoftë Kaderin, qoftë Lautën e Malsis, se kam pa që, dhe me thonë, si të Lauta e Malsis që zhvillohet në një ambient rural, edhe këto këngë që janë krijuar prej një ambienti rural, pse jo edhe ne mos me kriju diçka të bukur, diçka E që vërtet. me një farë mënyre e motivon lexuesin e këtë në kohën e mëparshme, se tani edhe e shohim që teknologjia e ka arrit jashtëzakonisht Të na çoj një start, përpara, e po, vërtet, kështu që ne duhet gjejmë gjëra që të kthehemi pas në kohë.
Edhe besoj që libri ecën para me njeriun, po, por e kemi edhe mundësinë të kthehemi po, pas. Se mos themi në atë nostalgjinë që kanë pasur maherët prindrit tonë, gjithë tjerët, pse jo? Unë e besoj shumë faktin që historia e Migjenit duhet lexohet, duhet njihet, jo vetëm në gjuhën shqipe dhe letërsi, duhet promovohet edhe në histori, nga që mund themi ka qenë një njeri ose një autor si që njohim ne mjaft i vuajtur, kështu që besoj që gjithë këto vuajtje dhe peripeci që kanë kaluar autorët brez pas brezi, sepse epoka e gjithë se cilit besoj që ka qenë më e vështirë se e tjetrit, duhet të promovohen edhe në histori, jo vetëm në gjuhë dhe letërsi. Po, ashtu është. Edhe drejtën them, aty kultura kur shfaqet ose letërsia është pak si e mangët të këne. Edhe nuk japën hapsirë, sa do më thanë sa i mjafton. Po, shpresojmë që me këto krijime si autor tjerë, po edhe ne kriju si të rejtë, sa do pak me qenë me një farë mënyrë si triumfus edhe me vazhduat rrugën tonë, pavarësisht që kemi pengesa, po dhe nuk vlerësohet atë sa mendojmë ne, atë sa duhet. Është mund themi një detaj që duhet ceket, që sa do mund themi talent të kesh në cilën do fush, po nëse nuk je orator, asgjë nuk arrihet, kështu që besoj që oratoria vjen me leximin, edhe këtu është qelësi që leximi është i domosdoshëm, sepse sa do gjëra dhe vepra të mëdha të bësh dhe të dish, nëse nuk gjenë mënyrën se si ti transmetosh ata në përmjet fjallës dhe në përmjet mund temi daljeve të tua ose paracitjeve, është e pa mundur edhe suksesi. Kështu që oratoria është qelësi i gjdo fushe dhe oratoria vjen me leximin. Edhe këtu besoj është kushti kryesor i të qenurit mund temi i sukses shumë. Momentin që lexojmë me një herë e shojnë që ndikon edhe në fjallorin tonë. E vërtet, pasurohet. Pasurohet tërkohën, po edhe jemi moment i hapër si që cika dhe maherët. Edhe momentin që lexon tërkohën e ke një shprehi a zakonisht mirë edhe për vetën, po edhe për tjerët, po edhe mënyrën e qasjes me të tjerët. Edhe mendoj që ishe gjërat me një këndvështrim tjetër edhe besoj që duke lexuar e kupton që vazhdimisht duhet punosh, vazhdimisht duhet sakrifikosh për ata që dëshiron me arrit. Këtu kemi edhe çmimet, mund themi e dim që merresh me shumë aktivitete sa i përket eventeve dhe organizimeve që bëhen për letërsinë edhe për votimet dhe shkrimet, por a mund të na e tregosh, mund themi, çmimin Pashkovasa më shumë? Çmimi Pashkovasa është që e kam fituar, do më thonë, vitin e kalum, se tani jemi në vitin 2024. E vërtet. Çmimin Pashkovasa e kam fituar në revistën Mirdita. Aty e kam shkruajtur poezin konkretisht për Besarta Jasharin nga Prekazi, edhe nënën Ferdonia Qerkezi edhe nënën Pashk. Do më thonë, e kam paraqitur historin me një farë mënyrët popullet shqiptar edhe vujtjet që kam përjetuar. Shumë ide e qëlluar, po, edhe me sen se isha, do më thonë, jashtë Kosovës, në Tiranë, vendosa me këto poezim u paraqit në revistën, edhe e mora, do më thonë, çmimin Pashkovasa, ku aty ishim 500 shkrimtarë prezent, në kafiriza isha vetëm unë, edhe kur shkova në Tiranë dhe pash, do më thonë, sa shkrimtarë ishim prezent, nuk e besoja që do fitoja një çmim me një farë mënyre, sepse konkurenca ishte jashtëzakonisht e madhe, edhe si një krijuese e re që kam filluar, do me thonë, prej vitit 2023, mund do me thonë, kur edhe fillova poezit, arsua pse nuk kam publiku ma heret poezit, ose duke studiun, do me thonë, degen letërsi shqipe, gjdo herë e hasja një gabim, gjdo herë e shia vetën ku jam, edhe mendoja që sa më shumë studioj, në përfundimin e studimeve do dalë diçka e bukur. Pra ndaj, kur përfundova bachelorin dhe i kanë letërsi, fillova dhe me i publiku poezit. Edhe në Tiranë, çmimin Pashkovasa, kur e mora, ishte, do më thonë, një ndjenje veçanë, sepse isha nga Ferizaj edhe me një farë mënyre e përfasoja dhe qytetin tim. Edhe
kur e mora çmimin ishte një ndjenjë, a zakon ishte mirë për mu, po ndjenja më e mirë ishte kur me autu poezi e mora këtë çmim. Sepse ne dim historinë e prekazit, konkretisht Besarta Jasharit, po ashtu edhe nënës Pashk nga Gjakova, po dhe Ferdonia Çerkezit, dy nënat forta që me një farë mënyre ndesha, kisha dasht me ndëllidhë se libri nuk e pata prezent, libri një fje shpres, një shkrips, që e ka shkruajtur autori Aga Polloni, është profesori në degen letërsi Shqipe, edhe nga aty lindi edhe dëshira me shkrujt për Besarta Jasharen edhe Ferdonia Çerkezin. Me një farë mënyre ka qenë frymëzim për mua edhe vendosa me shkru poezin. Unë, si që thash edhe ma herët, të tema dhetare më flenë shpirti më shumë. Pra ndaj vendosa që të në Tiran të përfacohem me ato poezi, me një farë mënyre me qenë si shpërblim për ato nona. Edhe pse nëna Pashk ka ndru jetë, po nëna Ferdonia Çerkezi, ja kam dërgu poezin edhe kam kontaktu me të dhe i ka ardhë jashtëzakonisht mirë, për mu ka qenë, do më tha, një me një farë mënyre Një ndjenjë e shtyse, po një bukur. ndjenjë e bukur, po dhe ka qenë shtyse me vazhdu krijimtarinë. E vërtet. Edhe për atë arsye kam vendosur, do më thonë, me këto poezi me marë pjesë në Tiranë. Edhe besoj që ky ka qenë edhe çelësi i çmimit Pashkovasa, Po. sepse po të merrje pjesë ndoshta me një poezi moderne kohëve të Po. sotme, do kishte vlerë patjetër, por jo të njëjtën vlerë sikur Ashtu atë është. të historisë. Dalim edhe tek çmimi Pena e Art, që besoj Në që çmimin Pena Art është, e kam fitu në klubin letrar Vitis. Këto çmime i mora është se i kam marrë në vitin, do më thamë, vitin janë 2023. të tanishme. Po, të tanëshme. Edhe është poezia Trandafili i Vyshkur. Kjo poezi është lirike, do më thamë, për dallim nga këto që është adhëtare. Te klubi letrar tani jam edhe antare. Edhe kur konkurova me poezi te klubi letrar, konkursi ishte një numër i madh autorësh, mirë po te kjo poezi, arsyeja pse u ndala dhe vendosa me konkuru me këtë poezi ishte se dëshiroja me pa vete me një farë mënyre me poezit lirike. Sa po pëlqejet edhe sa e kanë vlerën. E vërtet. Për atë arsye edhe konkurova me këtë poezi. Dalim edhe tek antologjia, Po, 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 tjetër. që besoj mund themi, na e ke sjellur dy Po. libra. A mund të na e tregosh më shumë mua dhe Pa teleshikuesve? tjetër. Antologjia Gjepi është botuar, do më thonë, prag festës 7 Mashkullti. Dhe kjo antologji, do më thonë, përmban gjitha poezit kryesisht adhetare, që ndëlidhen me festën e pavarësisë 7 Mashkullti. Te kjo antologji kam publiku dy poezi. Kjo është publiku në Rahovec, dhe kryesisht te këto poezi pikrisht edhe këto janë adhetare. Edhe, Stili juaj po, tipik, besoj. stili jem tipik, po edhe arsyeja pse e mora adhetare, sepse ishke edhe tema për pavarësinë e Kosovës, edhe për atë arsye edhe këtu kam konkuruar me poezi adhetare. Shumicën e konkurseve që i kam bërë, është që kam konkuru me poezi adhetare. Më flen shpirti ashtu dhe mendoj që me poezi adhetare të ndërlidh me revistën, do më thonë, që është publikun në Tiranë, që është përndohet në 50 shtete. Kam dash që historinë e popullit shqiptar ta dije gjithë bota. E Prandaj, vërtet, duhet promovohet po. akoma dhe më shumë. Prandaj edhe kjo është pik synimi im, është me një farë mënyrë që ta dije gjithë bota historinë tonë, sa kanë vuajtur nëna shqiptare, të ndërlidh të një fije shpresë dhe një shkreps të autorit Aga Pollone që nëna Pashkë e djegë vetën, sepse djem i vdesi në luftë. E Po vërtet. ashtu e dim rastin edhe Ferdonia Çerkezit. Po duke ndërlidhë dhe kësëlkusën e Aga Pollonit, aty hasim edhe dënimet e grave shqiptare. Kjo që me një farë mënyre duhet ta dije gjithë bota sa ka E vuajtur vërtet. populli shqiptar. Edhe jo rastisht i zgjedhë poezit adhetare, edhe me një farë mënyre mendoj që
Kjo është njëra ma e mirë dhe ma e durë mu promovu me këto poezi. E vërtet. Te kjo antologi është antologi mbarë komtore, sepse marën pjesë shkrimtarë nga gjithë bota. Edhe te kjo poezi jam prezentuar me poezia detare, edhe te kjo antologi kemi, do më thonë, autor të ndryshëm. Është një, mund temi një gjithë përfshirja. Gjithë përfshirja është. Edhe janë autor të cilët edhe kemi duke fillu prej vetë autorve që ne i dim, dhe më thonë edhe shkrimtarve ton, duke fillu nga Katarea, Nevi Frashëri, Qajupi, dhe më thonë janë poezit e tyre, pasta janë kryusve të ri. Dhe më thonë i përfshin gjithë autor, gjithë kryusit, që janë, dhe më thonë, në këtë lami apo në këtë dekë. Edhe mjaft e bukur, besoj. Nga ju, besoj që kemi nxjerrur mjaftueshëm shumë mesazhe, sa i përket leximit, sa i përket rekomandimit për librat, sa i përket mënyrës se si ju keni gjetur rrugën për tek gjuha dhe letërsia në përgjithsi. Kështu që besoj që janë, mund themi, një gjithë përfshirje shumë mesazheve, por nga ju, për fund, dua një mesazh për të gjithë ata që na ndjekin dhe për të gjithë ata adhurues të librave dhe të gjuhës shqipe në përgjithsi. Patjetër. Mesazhi em, do më thonë, rreth letërsisë ose në përgjithsi, sa i përket librit, unë e thashë edhe më herët, më mirë një libër i lexuar dhe jo një kuptim i sajuar. Çka do që lexoni, të paktën lexoni me vëmendje, edhe mundoni të merrni një mesazh prej çdo libri. Momentin që e merr mesazhin, besoj që edhe e kupton me një farë mënyrë librin, duke i parashtru vetës pyetje, me një farë mënyre arrin tek një analizë përgjithshme edhe me një kuptim, do më thonë, që i duhet çdo lexuesi. Nderuar, faleminderit që pranuat ftesën. Ishte kënaqësi. Ishte kënaqësi edhe imja. Rydina, të falenderoj shumë. Jam djeja zakonisht mirë me ju. Mund themi, kjo është dhe ideja që edhe të ftuarit të ndihen mirë, por edhe të tregojmë atë që mund themi kemi ardhur këtu, të shprehim vlerat tona. Është një emision i qelluar. Faleminderit shumë. Të nderuar televizionistë, ishte kjo e tërat që kemi përgatitur për të hënën e sotme. Bashmiru pafshim në të hënat e ardhshme.